Të ditë zona muzare e qytetit ka marrë një trajt artistike fal iniciativës së re të Galerisë së Arteve të Shkodrës, portretet të një qyteti në bashkëpunim me bizneset e zonës pedonale. Në të mund të prekësh Shkodrën e Iqbal Kalas, diku me tutje të përshëndetesh me portretin e babës të Simon Rotës apo Julianin e Zef Kolombit. Ne e pam me shumë interes dhe duke pasur atë mundësinë dhe që ne të kemi një database shumë të rëndësishme veprash arti që si thosh e hulumtojnë karakteristikat e qytetarit ose banorit të këtij rajoni siç është Shkodra në Tansi. Seria prej 12 imazhesh janë pjesë e veprave të fundit të Galerisë së Arteve të Shkodrës, të cilat përmes kodit QR të shpihen direkt në informacionin video audio që flet për historinë e veprës, si edhe një prezantim dinjitos të qytetit. Ne mendojmë që plotësojnë kuadrin e zhvillime artistike në tre kohë ku arti aplikuar, kryesisht arti i pikturës, fillon të formsohet në rajonin e Shkodrës, por edhe bëhet përfaqësues për gjithë Shqipërinë. Shkodra nuk ofron vetëm turizmin bregdetar apo ato malor, por mbi të gjitha turizmin kulturor.